Partia Socialiste ka kërkuar dorëheqjen e ministrit të brendshëm Flamur Noka dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë Hysni Burgaj, duke i quajtur përgjegjës direkt për situatën kriminale në vend. Në mbledhjen e Komisionit të Sigurisë, socialistët e krahasuan gjendjen e sigurisë në vend të njëjtë me gjendjen në Afganistan dhe Siri, pasi vetëm brenda pak ditësh kemi 3 shtetas dhe një komisar policie të vrarë. Policia e shtetit, zoti kryetar, ka dalë jashtë funksionit. Policia e shtetit ka humbur sigurinë për qytetarët. Qytetarët tanë sot nuk sigurohen. Po bëni deklarata politike. Do të bëj deklarata politike. Ky është komisioni i sigurisë. Vetëm dje zoti kryetar janë vrarë 3 njerëz në Shqipëri. E pra është më shumë se sa që mund të ishin vrarë dhe në Siri dhe në Afganistan dhe në Irak. Nëse bile nëse doni ta ndjenë detyrë, unë mendoj se ka ardhur koha për politikë. Besoj se ka ardhur koha, jo për politikë bëjmë këtu. Besoj se ka ardhur koha që ministri i brendshëm, po aq më tepër drejtori i përgjithshëm policisë së qytetit japi dorëheqjen. Por kryetari i komisionit Leonard Demi i kërkoi deputetit socialist të përqendrohej tek diskutimi i projektligjit dhe të mos shfrytëzonte situatën për qëllime politike. Zoti Turku, ju lutem. Zoti Turku, ju lutem. Po, u po e drejtoj shumë mirë, zoti Turku. Zoti Turku, zoti Bishka, ju lutem. Pika 2 e rendit të ditës është të diskutoj për ligjit për armët. Pika 3 e rendit të ditës është për çështjet e tjera. Ju lutem, respektoni rregulloren, mos hyni në politikë dhe të mbarojmë punën për të miratuar detyrën. Ministri i Brendshëm ja kemi bërë ftesën. Ministri ishte këtu para 2 javësh, do të vi prapë shumë shpejt. Ju lutem, për çështje tjera keni pikë tjetër, flisni për nenin. Diskutimi i këtij projektligji u shty pasi deputetët socialistë braktisën mbledhjen e komisionit me arsyetimin se kishin angazhime të tjera në Partinë Socialiste.